Trupi gjykues vendosi shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit zotin Arandoja. Me vota unanime, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit shkarkoi nga detyra prokurorin e Durrësit Arandoja, që u bë mediatik pasi mbeti i plagosur në një atentat në vitin 2019, pranë mbikalimit të shkozetit brenda makinës së tij. Shkalla e parë drejtësisë akuzon për lidhje me eksponentë të botës së krimit të organizuar, që janë aktiv jashtë Shqipërisë, ndërsa ka konstatuar dhe probleme profesionale. Pas seancës së vetingut, prokurori Ndoja nënkuptoi se do ankimoj vendimin. Do pres një bilet për Strasburg. Sa të Ndoja, që të soni një shkarkim me motive politik? Mas bubullimave, shi u pridet. Prokurori pati dhe një përplasje me përfaqësuesin e ONM-s, Teo Jacobs, i cili i tha se shqiptarët e din që Ndoja shoqërohet me persona të gabuar, duke e konsideruar nga ata prokuror, të cilët nuk do donte t'i kishte në skuadrën e tij. Arandoja u kundërpërgjigj duke thënë se pasuria e tij është e lishme dhe se si pasojë sjelljeve të tilla paragjykuese si Jacobs, drejtësia sot është më keq. Prokurori që kryeministri Edi Rama e ka quajtur pjesë të rrjetit KÇK, një nëntorin e vitit 2019, ndodhej në makinë me një person me precedent penal, i njohur si i Forti i Suktit, Landi Muarremin, dhe shoferin e tij, një ish punonjës policie, Andi Maloku, 30 vjeç, i cili humbi jetën nga breshëria e plumbave. I njohur edhe me pseudonimin Rumi, Landi Muarremi, që shoqëroi me prokurorin, u bë subjekt i operacionit Forca e Ligjit, të cilit ju sekuestrua dhe një makinë blinduar.